Investimet e reja dhe siguria e Kosovës, këto ishin dy qëllimet kryesore të vizitës e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në një deklarat për mediat, Kurti vuri në duke se marrëdhënies Serbi-Rusi rrezikojnë stabiliteti në rajon. Shumicën dërmuese të takimeve i kam pasur me kompani të ndryshme, të cilët i kam njoftuar për progresin në Kosovë, për shanset për investime dhe tjetra ka qenë siguria për Kosovën në dritën e problemeve të cilat i kemi në Ballkan. E këto probleme kanë një burim kryesor, e që është Beogradi zyrtar dhe së fundmi edhe lidhja e ngusht e tyre me një shtet që ndodhët në luft, si puna e Federatës Ruse dhe agresionit të sajt pa justifikushëm, të paleqëm, të paprovokuar në Ukrajinë. Kryeministri Kurti ka kërkuar mbështetjen e Washingtonit zyrtar për antarësimin e Kosovës në NATO dhe në Këshillin e Europës. Kemi kërkuar mbështetjen për programin e partneritetit për paqe të NATO-s, që paraqet hapin e parë të rëndësishëm për antarësim në NATO. Kemi biseduar për mundësit që të na ndihmojnë për antarësim në Këshillin e Evropës, ku tashmë kemi aplikuar. Kurti u ndal edhe tek dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit, duke përsëritur se marrëveshja duhet të rezultojë vetëm me njohjen reciproke.